Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Siç dihet, Beatrix Ramosaj dhe Donald Vesher u përfshin në një romans brenda shtëpisë më të ndjekur në vend. Duke qenë se aktori kishte një histori ende të pambyllur mirë me moderatoren Bora Zemani, këngëtarja Beatrix Ramosaj u përball me shumë akuza dhe fyerje. Siç duket, pas kësaj Beatrix e ka ndjerë edhe më shumë sulmin online dhe këtë e ka shprehur përmes një video të postuar në Instagramin e saj. Pas kësaj video nuk mungoj përkraja e shumë personave që e mbështesin Beatrixën, dhe sidomos nga vëllai i saj Albani, i cili përmes rrjeteve sociale tha se ai është i lumtur që motra e tij ka zgjedhur të jetë vetvetja. Paragjykimet, gjykimet, ofendimet, bullizmi është thjesht një projekcion i pasigurive, limiteve, ignorancës dhe nevojave të tyre, e faktuar me qindra herë. Jam i lumtur që dita ditës kur zgjohesh, vendos të jesh vetvetja jote autentike 100%, dhe kjo është arma jote më e fortë. Herët avon e drejta fiton, për herë. Vazhdo të shkëlqesh si çdo ti e lëri të tjerës të digjen nga rrezet e tua, se kashta kash do të qëndroj, vështirë të kthehet në bar të njom. Të dua fort unë dhe mira të tjerë, është shprehur vëllai i saj. Mëteja i shtoi, uroj që personazhet publik të jenë të vërtet dhe të ndershëm sa ti, do të ishte një vend më i mirë për të jetuar.